Kush minister të ka bërë përshtypje për mirë gjatë këtyre viteve, edhe ata që janë larguar faktë që janë më në kabinet, edhe kush në një farë mënyrë të ka zhgënjur? Po, për mua janë dy të shkuar. Etem Rukaj, ministër i arsimit i papërlyer, dhe ka punuar tamam, ka qenë pedagog, mbaruar në Francë për doktoraturë në kohën e monizmit, pastaj vjen Ditmir Bushati që nuk mund të arritë, kuptojnë përveç atyre, që nuk mund të arritë asnjë hartë date, që ra nga fiku dhe fillon në sulm. Ditmir më vërtet për i gabim që hoqi për mua, sepse kishë ndoshtë, arsyet nuk e di, po, po? Nuk mund të kastro, se së mund të themi që e të sakaj me Ditmir. Ditmir e shë dhe thash, kilometra largë. Dhe, për me kjo është, dhe kurse nga këta që mua së përqenë, për shumë, mund të jetë vajtë shumë e mira, nuk mund të afendoj, po mu më duket që do të ishte ajo, i së shani, sepse nuk u përbalua me këtë qështë që doli ajo vetë, ajo që kështë për tekstin, dhe bravo i qoftë, poli të mam, edhe ashtu është, sepse neve i flasim kopë edhe duham që nëse ekselentën, të dalim i fjalë, bani kështë, jo, ekselentë dhe të tësë, unë vetë kam qenë, po 10-ën nuk e i fshakolaj, e?